Përshëndetje djem, sa dy që kalzojmë se si mund të hakojmë Clash of Clans në amash me një verzion tjetër. E këto shqie që shëkomu ishë bazën të MK-t, plot dhe fanzev, kompoz edhe Ice Wizard edhe Kate. Pra më zara një djem subscribe me bo edhe shimi herë av tjera.